Në Bruksel po mbahet konferenca e 8 ndërqeveritare që hap fazën përmbyllëse të negociatave për anëtarësimin e vendit tonë në BE. Ky takim i radhës përcakton piketat përmbyllëse për gjyqësorin e të drejtat themelore, drejtësinë, lirinë dhe sigurinë. Përfshir funksionimin e institucioneve demokratike, reformat në administratën publike dhe kriteret ekonomike. Këto konsiderohen sfidat më të forta që ka Shqipëria në këtë rrugtim shumë vjeçar. Ndërkohë, vetëm pak ditë më parë u miratua edhe raporti për pikat e ndërmjetme i njohur si IBAR. Me miratimin e këtij raporti delikat mund të thuhet se më në fund dhe zyrtarisht procesi i integrimit të Shqipërisë në BE hyrë në një fazë më konkrete se në të gjithë këto vite. Për te debateve dhe retorikave politike, ky është një lajm shumë i mirë për shqiptarët. Miratimi i raportit IBAR dhe konferenca ndërqeveritare tregon se nga këndvështrimi teknik i Brukselit, Shqipëria ka kaluar disa kufi besimi që më parë konsideroheshin problematik. Pse? Sepse IBAR, për cilin pati jo pak kundërshti dhe debate nga disa vende të Unionit e nga ana tjetër, terr informativ që i shumëfishoi ato ka peshë të veçantë. Ky raport lidhet me grup kapitullin themeloret, që nga vetë emërtimi nënkupton pikat kyçe të funksionimit të një shteti, pra me shtetin e së drejtës, drejtësinë, të drejtat themelore, administratën publike dhe luftën kundër korrupsionit. Në praktikën e deritanishme të Bashkimit Evropian, këto tema hapen të parat dhe mbyllen të fundit. E nëse një vend kandidat ngec aty, ka gjasa të bllokohet i gjithë procesi. Miratimi i IBAR do të thotë se BE pranon që ka progres mjaftueshëm për të kaluar në faza të tjera të negociatave. Megjithatë, këtu ka dhe duhet bërë një dallim i rëndësishëm. Ka shumë diferencë midis hapjes dhe ecjes përpara të negociatave, dhe nga ana tjetër, anëtarësimit real. BE ka këmbgulur shpesh ta bëjë të qartë dallimin midis këtyre dy koncepteve, pasi ka vënë re me shqetësim se në Ballkan ndodh shpesh që dy dallimet esenciale katranosen politikisht. Për hir të së vërtetës, e cila nuk është monopoli i asnjë pale politike, vendi ynë ka bërë disa hapa, që nga kritikët më të fortë e kanë të vështirë t'i mohojnë plotësisht. Së pari, reforma në drejtësi ndryshoi tërësisht arkitekturën institucionale të sistemit. Duam apo nuk duam, pavarësisht gabimeve apo pritshmërive të larta, kjo strukturë ishte një investim serioz dhe afatgjat. SPAK krijoi perceptimin se për herë të parë po preken nivelet të larta të pushtetit. Së dyti, ndryshe nga e kaluara me mungesë boshti në qëndrime, Shqipëria është më e harmonizuar me politikën e jashtme të BE-s. Së treti, administrata negociuese ka fituar provojë dhe më profesionale krahasuar fjalabie me 10 a 15 vite më parë. Këto element kanë rëndësi reale për Brukselin, sidomos në klimën aktuale gjeopolitike ku vetë BE kërkon më shumë siguri dhe stabilitet në Ballkanin Perëndimor. Megjithatë, le të gëzojmë me mendje dhe logjik të ftohtë e të qëndrojmë me këmbë në tokë. Sfidat kryesore fillojnë pikërisht tani. E para dhe më kryesorja është nëse reformat do të jenë strukturore apo vetëm të nxitura nga presioni i negociatave. Zakonisht kjo është pyetja klasike që Unioni Evropian ka pasur edhe me vende të tjera të rajonit. E thënë më thjesht, a funksionojnë institucionet? Sepse sistemi është pjekur demokratikisht, apo sepse po monitorohet nga Europa? Sfida e dytë ka të bëjë me një tjetër shtyllë të fortë të një shteti, me ekonominë dhe standardet. Integrimi përveç se çështje politike apo juridike është transformim ekonomik shumë i fortë dhe më kosto. Shumë biznese shqiptare mund ta kenë të vështirë të përballojnë standardet europiane, si konkurenca, siguria ushqimore, mjedisi, fiskalizimi, subvencionet apo edhe transparenca, por nuk ka rrugë tjetër. Vetë debatet publike dhe disa studime të fundit e vendosin theksin pikërisht te shqetësimi, se një pjesë e ekonomisë shqiptare ende nuk është gati për ritmet europiane, por duhet bëhet gati. Një sfidë e tretë po aq e madhe është emigracioni dhe demografia, që për momentin janë në nivele kritike. Shqipëria po hyn në negociata me një problem serioz, të kurrjen e popullsisë aktive. Dhe nëse vendi përbaron drejt BE-s, pyetja që nuk shmanget është: a ka vendi kapital njerëzor të mjaftueshëm për të mbështetur zhvillimin ekonomik afatgjat? Në këtë fazë, nuk duhet harruar edhe dimensioni politik. Bashkimi Evropian nuk funksionon vetëm me merit teknike, funksionon edhe me klimë politike brenda vetës. Nëse Europa hyn në krizë ekonomike, tensione, siguria apo lodhje nga zgjerimi, proceset mund të ngadalësohen edhe për vende që teknikisht ecin mirë. Kështu ka ndodhur më parë me vende të tjera të Ballkanit. Por nga ana tjetër, aktualisht ka një moment historik që nuk ekzistonte disa vite më parë. Zgjerimi po konsiderohet gjithnjë më shumë si çështje gjeopolitike dhe sigurie, jo thjesht vetëm burokratike. Lufta në Ukrainë ka ndryshuar jo pak logjikën e BE-s në Ballkanit. Ndaj Shqipëria
duket më afër BE-s nga sa ka qenë ndonjëherë në aspektin procedural dhe politik. Megjithatë, pjesa më e vështirë mbetet kthimi i reformave nga letra në standarde reale funksionimit të shtetit dhe ekonomisë. Procedura europiane përbën bllokimin total të procesit. Në realitet, procesi i zgjerimit të BE-s ka qenë gjithmonë politik, procedural dhe i negociueshëm në shumë nivele njëkohësisht. Dhe asnjëherë nivelin e are. Historikisht, çdo hap i Shqipërisë drejt BE-s ka kaluar përmes diskutimeve, rezervave, shtyrjeve apo ekuilibrave midis Komisionit Evropian, Këshillit të Bashkimit Evropian, vendeve anëtare me qëndrime të ndryshme dhe kontekstit politik evropian të momentit. Prania e debateve brenda Unionit nuk është domosdoshmërisht tregues dështimi. Përkundrazi, është mënyra si funksionon vetë ky bashkim, një strukturë ku 27 shtete negociojnë vazhdimisht mes tyre. Mekanizmi evropian nuk funksionon në bardhëzi. Komisioni rekomandon, monitoron dhe vlerëson teknikisht, ndërsa vendimet politike për zgjerim merren nga shtetet anëtare. Kështu ka qenë gjithmonë. Po ta shohim me kujdes logjikën e detyrave të shtëpisë në variantin përmbyllës, duket qartë se në rastin e Shqipërisë ka një këmbguli europiane për atë që quhet prova e qëndrueshmërisë së reformave, jo vetëm miratim formal i tyre. Pyetja që shtrohet nga disa kryeqytete europiane nuk është më a janë ngritur institucionet, por apo funksionojnë ato në mënyrë të pavarur e të pakthyeshme? Shqipëria ka ndërmarrë një transformim më radikal institucional se pjesa më e madhe e vendeve të rajonit. Vettingu, rindërtimi thuajse nga e parë të disa hallkave, institucionet e reja antikorrupsion, ndryshimi i ekuilibrave tradicional të sistemit janë pjesë e një reforme të thellë, që përpos notave politike që jep Brukseli, prodhon edhe skepticizëm po në Bruksel. Jo sepse reforma konsiderohet e pasuksesshme, por sepse sa më i madh transformimi, aq më shumë testohet rezistenca e tij në kohë. Zbatimi i tij real dhe sa i pranon ose i shmang ndërhyrjet e politikës. Kjo reflektohet edhe në mënyrën si formulohen piketat, pra jo vetëm miratim ligjesh, por statistikë konkrete, jo vetëm vendime gjyqësore, por konfiskime. Jo thjesht funksionim institucional, por emërime meritokratike, si dhe histori, suksesi dhe vazhdimësia. BE ka kujdes të fortë institucionale nga zgjerimet më parshme. Në disa raste vende që kishin përmbushur formalisht kriteret para ndarësimit, pas hyrjes në Union, shënuan regres institucional ose probleme serioze me shtetinë së drejtës. Tani Europa e djegur nga qulli po i fryn edhe kosit. Prandaj ka shtuar vigjilencën, ka shtuar çelësat për të hapur portat e saj. Çelësa që Shqipëria duhet t'i gjejë patjetër përmes reformave serioze që duhet t'i mbyllë me sukses.